Nusen, a ka pare, a s'ka pare. Rrethin me të cilët shoqërohet, a kanë pare, apo s'kanë pare. Dashuria për dunja, shumë njerëz i ka verbru. Edhe për këtë të gjithë jemi ne dëshmitar. Pra shumë prej njerëzve, dashurinë për para edhe për pasuri e ka mbi të gjitha. Asgja nuk e vëndon përpara pares. Çdo gja e vlerëson në bazë të pares. Madje edhe shokët edhe rrethin kur e zgjedhën, e zgjedhën në bazë të atij kriterit se a ka pare a s'ka pare. Nusen, a ka pare a s'ka pare. Rrethin me të cilët shoqërohet, a kanë pare apo s'kanë pare. Pra kjo te disa njerëz është kriteri kryesor edhe krejt jeta e tij rrotullohet rreth kësaj. A ka ky apo s'ka. Edhe ka prej njerëzve të cilët për pare japin jetën. Të cilët për pare edhe vrasin. Për pare të cilët miqësojnë edhe të armiqësojnë. Për pare bëjnë amoralitet edhe janë të gatshëm të gjitha veprat e këqija t'i bëjnë vetëm e vetëm për çka? Për pare.